Përshëndetje zoti Panariti. Përshëndetje. Do doja ta nisnim bisedën nga një debat i fundit ku ju jeni përfshirë lidhur me shifrat e importit nga sektori i bujqësisë. Sa janë realisht shifrat e importit të këtij sektori nga bujqësia? Unë do të shpresha ndofta në mënyrë më integrale për vëllimin tregtar të prodhimeve bujqësore. Ky debat që ne kemi pasur me Instatin, që nuk do ta quaj debat, por më tepër një sqarim lidhur me rolin që bujqësia ka në zhvillimin e ekonomisë së vendit, qoftë në kontributin e saj në prodhimin e përgjithshëm bruto, qoftë në prodhimin bujqësor, qoftë në eksportet. Sigurisht unë kam pasur disa rezerva për mënyrën se si Instati ka paraqitur statistikat e bujqësisë, por me sa di unë Instati përgjithsisht punon mbi bazën e atyre që ata i konsiderojnë si pritshmëritë e zhvillimit të prodhimeve bujqësore, të bazuar kryesisht në të dhëna të cilët vijnë nëpërmjet pilotimit, nëpërmjet sondazheve që bëjnë në qarqe të caktuara dhe mbi këtë bazë pastaj krijojnë edhe statistikat e tyre të prodhimit bujqësor, të cilët në një farë mënyrë i krahasojnë edhe me të dhënat historike të prodhimit bujqësor. Megjithatë, për të qenë më i drejtpërdrejtë në pyetjet që ju më bët, të dhënat që unë dëshiroj të ndaje me ju nuk janë dhëna që prodhohen nga Ministria e Bujqësisë. Në rast se të prodhoshin nga Ministria e Bujqësisë, ju me të drejtë do të thoshin që mund të ketë edhe konflikte interesi, se gjithë secili mund të ketë dëshirë që të tregoj një situatë më të mirë nga ajo që është reale. Këto dhëna janë të dhëna që vijnë nga doganat, ku çdo kilogram prodhim bujqësor, përpara se të kalojë, regjistrohet. Dhe të dhënat tregojnë qartë që këtë vit ne kemi pasur një eksport që do të konsideroja historik të paparë, të njohur ndonjëherë më parë të prodhimeve bujqësore. Kemi pasur në nivel kombëtar 25% eksporte më shumë se sa një vit më parë, e kthyer në vlerë monetare, se ndofta për këtë është interesuar publiku. Ekonomisë shqiptare janë futur 60 milion dollar më shumë të ardhura eksporte se një vit më parë, gjë që për bujqësinë është një arritje spektakolare. Ndërkohë, për zërat veçantë, nëse bëni një rrugëri të thjeshtë do uni bie që gjithë eksportet shqiptare të jenë tek 240 milion dollar. Nuk e di se sa janë shifrat, por unë po ju them që janë 25% bujqësia, dhe janë 60, don 64 bëjnë 20, don 240. Natyrisht këto për llogaritë mundi bëni, unë po them këto statistika vijnë nga doganat shqiptare, pra janë çmimet e referencës të indekset e çmimeve bujqësore të cilët dalin nga territori i Shqipërisë drejt tregjeve rajonale dhe tregjeve europiane, dhe bujqësia ka futur në ekonominë kombëtare këtë vit 60 milion dollar më shumë se një vit më parë, ose ka eksportuar 25% më shumë se një vit më parë, dhe në zërat veçanta, siç janë perimet dhe frutat. Çfarë është eksportuar kryesisht nga sektori i bujqësisë? Atëherë, zëri kryesor në eksportet tona vazhdon të jenë bimët mjekësore dhe ato aromatike, të cilët eksportohen kryesisht në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe në disa vende të Bashkimit Evropian, kryesisht në Gjermani. Ne për Sherebel zëm 70% të kërkesave të tregut të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe kjo është një e dhënë që na vjen nga Departamenti Amerikan i Bujqësisë. Pra, kjo është pika jonë më e fortë. Kemi eksportuar shumë, pra trendi në rritje, akoma eksporti i bimëve aromatike mjekësore është eksporti numër 1, por shumë shpejt do të kapet nga zëri dytë më i fortë i eksporteve të bujqësisë shqiptare, që janë frutat dhe perimet. Këtë vit në qarqet e Elbasanit, të Beratit dhe të Fierit ne kemi pasur dy fishim të eksporteve të perimeve dhe të frutave. Pra është artikulli, janë artikuj të cilët po njohin një bum. Dhe njëkohësisht ka qenë një vit i mbarë edhe për grurin. Këtë vit ka pasur një prodhim të bollshëm gruri, po gruri nuk është në një pikë fort e prodhimit bujqësor shqiptar, për arsye sepse ne nuk kemi sipërfaqe të mjaftueshme për të qenë konkurrent me prodhuesit e fort botëror të grurit, siç janë Kanadaja, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Rusia apo madje edhe Serbia. Por gjithsesi edhe këtë vit kemi pasur një rritje të prodhimit të drithërave. Ne normalisht mbulojmë rreth 40% të nevojave tonë me drithëra, me grur, bisër dhe me miell për prodhimet e brumit.
Këtë vit ne kemi shkuar në mosgabon në 55% të nevojave. Përsëri Shqipëria mbetet një importuese neto e lulit. Don paraqitet shifrat e bilancit të drithrave, po të produkteve bujqësore në tërësi, sa është, jemi akoma deficitar? Atëherë, në momentin që un kam marr detyrën e ministrit, raporti import-eksport ka qenë 1:7. 1:7. Pra praktikisht eksportonim 1, importonim 7. Një bilanc negativ. Këtë vit ne jemi aktualisht po flasim në 1:5.4. Pra praktikisht qartasi po duket që ne po tentojmë të përmirësimit të ndjeshëm të bilancit midis importit dhe eksporteve. Dhe objektivi im është që në fund të këtij mandati ne të shkojmë në 1:3, që do të jetë një kapërcim jashtëzakonisht i madh. Kuptohet asnjë vend në rajonin ton, me përjashtim të mos gabojmë të Serbisë, nuk ka bilanc pozitiv të importit dhe eksportit, as Maqedonia. Kështu që kjo tendencë ne do na lejojë që të rrisim kontributin e bujqësisë në ekonominë kombëtare. Aktualisht bujqësia Z rreth 20% të prodhimit përgjithshëm bruto të vendit. Unë mendoj që përsëri bujqësia është nën potencialin e saj dhe mundësitë e saj janë akoma për të luajtur një rol të madh në ekonominë kombëtare. Por ne duhet jemi të qartë për të identifikuar kush janë pikat e forta të bujqësisë shqiptare. Të qëndrojmë, do flasim më pas, por të qëndrojmë tek ato shifra që më thatë, domthonjë që bimët medicinale ende vazhdojnë të mbajnë peshën kryesore të eksporteve, çka nuk është një realitet fort për të u gëzuar, nëse kemi parasysh sepse prej dekadash kjo është një traditë e eksportuesve shqiptar. Bimë medicinale është eksportuar që në kohën e Zogut dhe në kohën e regjimit komunist, dhe tek e fundit nuk është diçka prodhuese, nuk është dhe onë sepse po investohet, po kultivohet dhe po meret. Thjesht dhe onë një grup fshatarësh i qepen malit, mbledhin sherebel. Nuk është tillë situata e tillë, sepse po qëse do të vazhdonim traditën historike vetëm të grumbullimit të bimeve mjekësore të cilët janë në kullota, ne brenda një kohë të shkurtër do të çonim në një shfarosje të tyre dhe në shkatrim kullotave, prishjeve të ekologjisë dhe të gjithë këtyre parametrave që do ta bënin pasaj këtë kundërproduktive. Ne kryesisht bazohemi tek bimet e kultivuara, por me varietete endemike, me varietete autoktone. Praktikisht ne eksportojmë sherebel të kultivuar, nuk bazohemi në kultivuar tek sherebela malit, ndryshe do t'i shkatronim dhe do t'ishim armiqësor me kullotat tona, me vlerat tona të bjeshkëve, të lëndinave. Ne e kultivojmë sherebelen, por me varietete autoktone. U bë një gabim para një viti, të cilin për fat e korrigjuam dhe arritëm ta kapim situatën në kohë. Çfarë gabimi? Gabimi ishte që fermerët, nisur nga joshja e tregjeve, tentuan që të zgjeronin sipërfaqen me sherebel dhe për këtë importuan farë të huaj, farë nga Holanda. Dhe u vure që sherebela me farën e huaj nuk kishte krahasuar nga cilësia, kishte cilësi shumë më të ulët se sa sherebela autoktone jona dhe përjedhoi ngeli stok. Atëherë, këtë vit ne i dham një prioritet të madhe krijimit të fidanishteve me varietetet autoktone të sherebelës. Pra kemi 2-3 fidanishte në zonën e Malcisë të Madhe, tentojmë të krijojmë edhe 2-3 fidanishte të tjera të cilët riprodhojnë vetëm varietetet autoktone. Importuesi amerikan e bën qartë, nëse doni të ruani, nëse doni të ruanin peshën tuaj në treg, duhet të prodhoni vetëm varietete endemike, sepse sherebel nuk prodhonet në Shqipëri, sherebel prodhon gjithë bota, sherebel prodhon në Turqi, po fakti që ne zëm 70% të kërkesave tregut amerikan e ja dedikojmë farës autoktone. Farës autoktone e cila ka përqindjen e vajrave të rik rreth 3.4 herë më të lartë se sa sherebela e vendeve të tjera dhe kjo i jep avantazh. Për mua pika jon më e fortë në bujqësinë shqiptare dhe kjo është e vlefshme jo vetëm për bimët aromatike mjekësore, por për çdo prodhimtari është cilësia. Ne nuk konkurrojmë dot me sasi, ne konkurrojmë vetëm me cilësi. Dhe nëse deportojmë në një treg, importojmë vetëm për shkak të cilësisë. Fakti që ne eksportojmë në Amerikë, eksportojmë në Gjermani sherebel autoktone shqiptare, fara dhe fidane endemik, të cilët ne duhet i ruajmë me xhelozi.
Jo vetëm kaq, po ajo ku ne jemi fokusuar shumë është edhe në teknologjinë e tharjes, sepse fermerët tan bënë një gabim klasike. Për shembull, tharjen e sherebelës e bënim diell. Duke tharë sherebelën në diell, shkaktonin rrezet ultraviolet dhe infrat kuqe të diellit, shkatronin përbërësit aktiv të sherebelës. Ulin përqindjen. Mbaj mend nga fëmijëria do on, kur shkonim në fshat, kush e bënin? Kush e bënin? Kush e bënin? Por nuk është kjo mënyra. Atëherë, tharja duhet bërë me tunele, me korrent ajror në mënyrë që të mos ndikohet përqindja e vajrave eterik. Dhe ne kemi investuar fort në ndërtimin e këtyre tuneleve. Natyrisht kjo është dhe kërkesa e prodhuesit, i cili nuk kërkon tharje në diell, sepse kjo shkatron dhe ul vlerat e cilësisë. Duke kombinuar këto dy gjëra, fidanet, farat autoktone me teknologjinë e duhur të tharjes dhe përpunimit, dhe madje kemi edhe disa supermarkete të cilët e kanë çuar deri në ekstraktim, ekstraktojnë vajrin eterik. Ne vazhdojmë të ruajmë një peshë të rëndësishme të prodhimit të bimë aromatike dhe mjekësore. Jo përmenda sherebelën, por strategjia jonë është për të diversifikuar. Po të kemi jo vetëm sherebelën, po të kemi edhe lavandërin, po të kemi edhe timusin, po të kemi edhe rigonin, kuptohet, sepse ka kërkesa të jashtëzakonshme në tregjet rajonale dhe ato europiane. Pika jonë e dytë janë perimet dhe frutat. Në çfarë tregu shkojnë kryesisht këto? Tani ne eksportojmë në 20 vende. Harta jonë është 20 vende. Dhe ka një tendencë zgjerimi. Ne po synojmë një kolegu im në parlament, nuk po e përmend emrin, po më tha, ju po synoni dhe tregje egzotik. Pra, i referohesh faktit për shembull që vaji i lirit ton dhe vera jon ka shkuar deri në Hong Kong. Dhe vërtet mund të jenë tregje egzotike, po është problemi që përsëri është një perspektivë për prodhimin ton që arrin deri në tregje të tjera. Ne kryesisht eksportojmë tek fqinjet, për efekt edhe të Kosovës ulta transporti, se janë tregje të afërta. Eksportojmë në Kosovë, eksportojmë në Serbi, eksportojmë në Maqedoni, e cila në vetvete është dhe prodhuese e fuqishme e produkteve bujqësore. Madje ju kujtohet që këtë vit ne kemi pasur përplasje me Maqedoninë, na kanë bllokuar disa herë domatet. Domate e jon është futur në një vend që prodhon vetë domate dhe eksporton domate, po nga që prodhohet me Kosovë ulët dhe ka cilësi të mirë, është ka deportuar në tregjet maqedonase dhe ata na kanë bllokuar prodhimin ton natyrisht nën pretendimet e rregullave fitosanitare, po qartasi ka qenë një luftë tregtare. Dhe un kam patur reagim të menjëhershëm ndaj autoritetit maqedonas, madje unë zërin kam ngritur në Bruksel. E kam thënë komisionit bujqësor për bujqësinë në Bashkimin Evropian, e kam thënë ministrit gjerman që ne nuk mund të vazhdojmë në këtë mënyrë. Pra, siç ata janë po përpiqen për të ndihmuar për të arritur një njësim të praktikave të lëvizjes lirë të mallrave, pra njohjes reciproke të certifikatave fitosanitare. Parimi paritetit, dhe të mos bëjmë pengesë. Dhe mendoj që këtë vit nuk do kemi më probleme të tilla. Pra, certifikata jonë fitosanitare që lëshohet do të njihet automatikisht edhe nga autoritetet maqedonane, pa që nevoja për bërë analiza shtesë. Dhe anasiltas, natyrisht kjo është e vlefshme për produktet maqedonase që futen këtu. E njëjta gjë do të shtrihet edhe për vendet të rajonit. Ne kemi pasur probleme edhe me Kosovën, me thënë drejtën, për çështjen e miellit e tjerë. Po, dhe pati një debat, si u zgjidh ajo don, sepse u bë zhurmë me madhe, me shumë drejtë në media që mielli për konvencion po e quaj krunde i Serbisë kalonte përmes Kosovës dhe vinte në Shqipëri. Si u zgjidh? Ne kemi gjetur një zgjidhje, për mendimin tim, duke pasur referencë standarde europiane. Por të mos ta futur këtë në çështjen e preferencave apo në përqasjeve kombëtare apo shtetërore, unë kërkova që ministria franceze të na asistonte në krijimin e standardeve të cilësisë dhe të sigurisë së miellit dhe të dritërave. Një grup francez erdhi, punoi gjatë dhe më së fundi ata vendosën standardet e grurit, miellit dhe dritërave dhe parametrave që duhen respektuar në mënyrë që kjo të rregullonte pasaj lëvizjen e këtyre produkteve në dy anët. Këtë set të dhënash që jo kemi në dispozicion dhe autoritetet kosovare, dhe tashmë un kam firmosur një udhëzim i cili është pikërisht materializim i këtyre sete të standardeve të dakordsuar dhe të hartuara nën asistencën e ministrit për drejtë, zoti ministër. Këto ky miell krundesh do hymë në Shqipëri pas vendosjes së këtyre seteve. Shiko, ky është se ndoshta kategorizimi si krunda është diçka shumë e rëndë, por duhet dini një diçka që miellrat janë në disa kategori. Ka dhe miell me 0% proteine, ata që nuk kanë reakcion ndaj glutenit për shkak.
Pasaj ka miell që ka 1% proteine që lëviz nga 7 deri 9%, që është një miell që nuk duhet të shkojë për bukë, por miell që shkon për prodhime të tjera të brumit, siç mund të jenë crackersat, siç mund të jenë disa lloje makaronash, mund të jenë disa produkte të tjera për brumi dhe mielli për bukë masive popullore, ku un kam qenë shumë taksativ, duhet të ketë përqindjen e proteinës 12%. Për arsye sepse është prodhimi që ka konsum më të lartë në popullat dhe për i lloj është një burim i rëndësishëm i i proteinave. Pati natyrisht shumë debate në këtë pikpamje. Në këtë histori ne vendosëm korniza shumë të qarta të kriterëve të importit të miellave. Pra, nëse do të sjellësh miell me përqindje 10% proteinik, kjo nuk do të shkojë për prodhimin e bukës masive, do të shkojë për prodhime alternative dhe për pari të kontrollohet se mund të hyjë për Kjo është çështje e gjurmimit, është një çështje gjurmimi që është kompetencë e Autoritetit Kontratë të Ushqimit, që jo vetëm do të përcaktoj përqindjen e proteinave që në momentin ku mielli futet në dogan dhe nuk do bazohet vetëm tek ajo që thuhet në dokumentacion. Për fat analiza e proteinës është një analizë shumë e shpejtë dhe e thjeshtë, nuk është e komplikuar dhe duhet të gjurmoj destinacionin final. Pra, do të shkoj për pasqyri, për të prodhuar natyrisht krekersa, wafera e tjerë, të cilët kërkojnë këtë lloj mielli. Kurse mielli për bukë masive popullore detyrimisht do të ketë nivelin 12% dhe kjo do të kontrollohet që në momentin ku mielli arrin me thas në fabrikat e bukës dhe edhe në momentin kur buka del dhe vendoset në raftet për të tregtuar. Vetëm në këtë mënyrë do të jemi të sigurt që respektojmë ato standarde të cilësisë. Këto janë standarde të cilësisë, ka dhe standarde të sigurisë. Standardet e sigurisë janë standarde që kanë bënë me ato që keni dëgjuar, jo bacili, mesenterikus, e cili mund të jetë i pranishëm, ku Institutit Sigurisë Ushqimore bën analiza të mielit dhe të bukës për të parë nëse është brënda normave të ngarkesës bakteriale dhe të treguseve të tjerë të ndotjes. Shifra 800.000 hektar tokë e punushme në vitin 90, është shifre sakt, e kam sakt apo? Shiko, me sa di unë, po i them, statistikat natyrisht janë aty, por unë dëshiroj të ndaj me ju kush është statusi. Për të qenë me drejt për drejt, 800.000 don hektar. Kjo është si përfaqja totale e tokës së disponueshme. Dhe që e punushme atëre, don. Tani sa nuk jam i sigurt ose vetëm e punoj. Sa përqind e kësaj shifre punohet don? Sa përqind e tokës? Jo, ne kemi një realitet të tillë. Ne kemi një fond të tokës bujqësore rreth 600.000 hektar të ndarë me ligjin 7501. Pra tokë e cila ju nështruar reformës agrare dhe unë da me tapite famshme dhe që tashmë ka quar në një parcelizim të jashtëzakonshëm fragmentim tokës bujqësore, ku mesatarisht rreth 350.000 fermer kanë jo më shumë se 1.2 hektar tokë dhe pjesa tjetër është tokë shtetërore. Kjo tokë shtetërore, një pjesë u ngurcuan nëse u kujtohet në trajtin e fondit për kompensimin e ish-pronarëve. Një pjesë pastaj ishte në administrimin e Ministrisë së Bujqësisë dhe jepeshe me qira ndaj investitorëve të mundshëm të mbrojtshëm kryesisht po dhe të huaj mbi bazën e planit të zhvillimit. Në çfarë ndodhi? Ne morëm një pjesë të tokave të ngurcuara si mekanizmi i kompensimit tek pronare për arsye sepse vumë re një fenomen të tillë. Në 20 vite ku kjo tokë ishte e ngurcuar, as edhe 1 cm e kësaj toke nuk ishte kaluar për efekt kompensimi. Ndërkohë toka po degradonte, një tokë që nuk punohet, po që mbahet e ngurcuar, po degradohet. Atëherë ne e morëm në administrim. Ju e dini që qeveria shqiptare tashmë ka vendosur një mekanizëm tjetër për trajtimin sipas të gjitha drejtave që u takojnë ish-pronarëve, që është mekanizmi i kompensimit financiar dhe jo thjesht e mbajtjes me shpresë se ja e kemi tokën për ju, po ta shohim kur t'i oksem. Kjo tokë tashmë është ju është kaluar në dispozicion Ministrisë së Bujqësisë, e cila këtë tokë e jep me qira ndaj zhvilluesve, ndaj investitorëve, kur sigurisht ish-pronarët janë më të avantazhuarit. Janë në radhën e parë. Por kjo tokë nuk mund të lihet dier. Nuk mund të lihet jashtë ciklit prodhues. Pasi Shqipëria, për pos faktit që ka shumë pak tokë
për frymë popullsisë, në vend është në vend të fundit në Europë për frymë popullsisë për sipërfaqe toke, nuk mund të lejoj vetes luksit që të tokë ta lërë dierë. Dhe ju po të shikoni, do të juftoj një ditë për të vajtur, për të parë se si është administruar këtë tokë. Ne kemi dhënë të tokë me qira, dhe do shikoni që këtu ka ndodhur mrekulli. Kanë si përmarje, si që është firma Agrokon, e cila ka në të tokë shtetërore, të varfëruar, të lënë djerë, ka bërë investimet të jashtëzakonshme të serave super moderne, po kështu një investitor tjetër, Besa, apo dhe shumë investitor tjerë, kanë investuar në kthimin e kësaj toke, në cikl prodhimi, në përmjet serave, në përmjet kultivimeve, dhe kjo natyrisht është një e mirë në radhë parë kombëtare, pasi aty gjenerohet edhe punësim, aty punësohen njerëz, plus pasaj shteti nga prodhimi bujësor merr të ardhurat në përmjet mekanizmeve. Jo, pyetja konsiston tek kështu, don, sa përqind e tokës është djerë për shkak të gjithë kësaj situate fragmentarizimi që ju thoni? Ne kemi në mos gabohem, ne duhet të kemi afërsisht, po flas tokë shtetërore, se pasaj toka private është një çështje. Nuk keni statistika për tokën private? Jo, kemi tokë, kemi, po do ta fillojmë tokë shtetërore, po. Ne kemi, në mos gabojmë, rreth 1500 hektarë që është tokë djerë, po është tokë shumë e mirë, po është tokë që ka qenë refuzuar nga ndarja me 7501-shin. Askush nuk e ka pranuar, për arsye se është tokë e kripur. Në kohën e regjimit komunist, ajo kultivoshe, pasi ka pasur një teknologji e shplarjes në përmjet kanaleve, në përmjet ujitjes intensive, duke ullur përqinën e kryqëmërisë. Tashmë ajo tokë është refuzuar dhe ne këtë tokë, do të, e cila është aktualisht djerë, synojmë ta futim në cikël prodhimi, ose në përmjet të rregjisë investimeve, të cilë të marim për si për edhe shplarën e tokës, ose në përmjet serave hidroponike, sera të cilët kryen prodhim bujësor, dhe tokën bujësore kanë vetëm si një platformë mbështetëse, dhe prodhojmë me një teknologji e cila nuk është e varur nga toka. Ju duket një diçka e habitshme, por praktikisht kjo është teknologjia bujësore e kohës fundit e cila prodhon, duke u nisur vetëm nga kërkesat bazë për diell, ujë dhe me një cikël të mbyllës të qarkullimit të nutrientëve. Por praktikisht për këtë sipërfaqe të ushqyese, të lëndëve ushqyese. Pra këtë sipërfaqe ne po ja vëmë në dispozicion investitorëve që nuk janë të pakt, që tashmë kanë paraqitur planet e biznesit dhe do ta kthejnë këtë tokë djerë shumë shpejt në i tokë produse. Ndërko, qëfar do të ndollë me atë që është, dhe themi, thembr, është të thembra dhe sëmra bisnisitare? Pikërish për këtë dojë të bisedojmë pjesën e dytë të emisioni, zoti minister, se dhe më da një folëm do më për qa ka bërë natyra, po, dhe qa kanë bërë privatët, qëfar kanë bërë individet. Ndërko, do ju pjesë cili dojë të roli i shtetit në zhvillim në bujësisë.